ka i një rëni qa ka më dhe? Ha? Qa për ndollë më? Urdo! Ska më thënë asë gjë. Protestoj! Për qëfar? Po këtë të protestoj për i gjë? Se më ka i motiv protestu. Arrije pa protestu? Ja. Hamo që do? Për qëtë qërë do ti? Kam halë në siguracioneve plak. Siguracioneve? E tre vjetë jetë kam e punës. Edhe tre vjetë jetë ke? Jetë në punë, jetë profesionale. Shiko, unë kam raportet mirë me shefin, por ka për problem, na është konsumuar instrumenti. Qartë, ti duhet protestosh dhe për kapelen plak se e ke një bu pu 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 të merë. Dakord? Dakord? Ashtu. Oh, maestro. Qa ka? Qa bëndodh? Mirë se erdo qef, po ne mi të shqetëso. Pusha, pusha. Se e shqetësuar, qa ke? Jo, shefi, jo, së shë vërdet. Ne thjesht po bonim prova. Pa, ha? Për qa po i bonit prova? Po bonim prova se, po bonim prova se s'kishin që bonin shpjerë dhe më bëjmë prova. O maestro, ato siguracionet, që do bëhet me ato? Më falë një sekundë. Se ma bët dhe herë në fundit të problemin e lekve që donit më shumë lek. Mos do njeri këtu më shumë lek? Ne shef të respektoj. Por? Jo, por nuk jo, jo, jo nështimit. Ne janë konsumuar këto gotët këto instrumente. Sa bëna o gota? 100 lek. 100 lek? Sa të dhashur njerë në fundit? 250. Euro. Me shmajme, nuk e bleje do të gota? Po ishte për të tre. Po pra pestimi bje 80 euro vetë majse, blende do të një gotë 100 lek bëka. Na do gjitë të rjullit. Dhe gjonë. Hi, po një na do gjitë, një na do gjitë dhe bajën i profesorit pra të punë. Dhe gjonë ma këto. Yeah. Ka për një këngëtar të madhe, janë shu familje artistash, hey. Kam si edhe kam të jabardere. A i mua do mjapi 11.200 euro prej të cilave, gje. 8 euro do e oja pjuve të tretë, më keni parë. 8 euro? Ne. Po sigurat që... Jo, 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 8 euro profesor. Jo, bur, jo, na rriti qika bur. Sa doni më bur? Ti që më bur i dhëmë, të rriti i qika bur. Mirë 10 euro. Jo, se s'du me të rëndua shumë, 9. Mirë 9 euro, 9, 9. Keni 9 euro nga 3 euro se cili. Ti bëjmë gati veglat? Sa ti bëjmë gati veglat, shpet veglat, sa ti kite marrë me e. Ka shumë tromponi? Shumë. E, gati, qetë, pas të pagabime. Qetë, shikoj një... Shikoj njërë gotën, të lutem. A të ndimojun, të ndimojun. Dëgjoni mua, në qofë se një... Julian, në qofë se një nga këto ndodhë, kur tjetë a i këto do me thënë, marim fundes. Një sekund, shifi, vetëm një sekund sa të bëjmë gati, pas taj... Po ashu, ej, fry që këta sajti, pastroj që... Fryve, të gjova uni, fry. Gaf! Shht! Ajde, zoti Ermal Fejzullah, urdroni, urdroni. Sire, njëse erdhe, si kallonve. Sire, sire, sire. Sire, artist? Sire. Sire, sire, jo. E, akte, maestro. A jeni mirë? Po, mirë, mirë. A jeni mirë? Mirë jena, jo, a jeni mirë? A jeni mirë? Mirë. Si u vajti rruga? A jeni mirë? Mirë, mirë, fajmë delit. Ermal një artist të respektojnë! Ajde. Më leo në t'ju prezentoj. Julian Deda. Është bateristo tengeristi. Eglen Laknori. Eglen Laknori është trombisti i trombonit të padukshëm. Dhe Visano Ksena i gotist. Shumë, shumë, shumë. Instrumenti i ri, a? A, instrumenti i ri. Urdhroni te stolin që ose dëshironi. Kopist. Atere, zoti Ermal Fejzullahu. Veç Ermal, po. Më filini rrugve këto, janë të papërgjeshëm. Na falë, shef! Na falë, shef! Hemër servil mërë mërë. Êshtë mirë të mashë mirë me shefin. Igra, mutë, mutë. Qetësi, qetësi. I paguaj shumë, pra ndaj janë kaqë të devotshëm. I paguaj shumë. Ne këtu bëjmë super këngë. Dhe i marim artistët që janë... Për atë arsye ka morë. Janë artistë që janë këtu afër majës, do me thënë, është maja këtu. Janë artistë që s'kanë vajtë akoma fikste maja janë këtu, do me thënë, i marim. I apim një musical boost. Dhe atyre i duket maja kështu si kur kanë shkel me këmba, sa si qënë qakiz. E kupton? Ti e ndërta. Kështu më kam fol. Po, kështu që do i dëgjosh këto materiali që keni përgatitur ne për ty. Janë materialet e jashtë zakonshme, Ermale. Hajde ta shofim. Dhe zgjidh njërin për vetëm 11.800. Jo, na plotësoni, na plotësoni. Atëre, sot ta filloj me një baladë, një baladë për mërgimin, domethënë kemi bërë di dikur kompozova këtë baladë kur kam qenë në mërgim. Dhe është goxha karakteristike. Okej, hajde. Është materiali mirë, domethënë. Tamam, tash është kohë. Gjeta të tjerë emra,
të tjere mra sa u për malova. Atje është Prishtina, atje është Drumona, se më rept e Agostur, atje është Kosovë. Pa bërë një mërë, të gjithë. Orem, falë që konë. Po kjo kongë që të 50 djetë, që 500. Nga e dikë të këngë ti. Ka bëj dashnori plakës ta, ma? E ka bërë dashnori plakës tënde? Po, buri, baba, po. E ka bërë babi jotë të këngë? Po, ma. E që në gjithë. Ua. Para 200 vjetë. Këta i thojnë babi dashnori mëre. Dashnori mamë. Ju kam pësën mëre. Ju kam pësën mos t'i lini dritarit e studios hapur, se a ka ardhës të sabri Fejzullau, ka përgjuar, ka bërë këngën, ka bërë leket me këngën tonë. O, profesor, por ne i hapem një ditë se kishim vapë, profesor, përndaj. Kemi ka puar, pusho, na falë shef. Shumë kesh. I paguaj mirë, përndaj, i paguaj mirë, përndaj, silën këshu, i paguaj mirë, përndaj. Nese, kam një tjetër shumë të bukë. Je dakord për të dashurinë midis bashkimit kombëtar, për shembull që një mashkull nga Kosova dashurohet me një gocë nga Tirana, e ke parasysh? Kemi bërë një këngë për këtë temë. Kemi bërë një këngë për këtë temë. Okej, hajde shoh. Kemi bërë një këngë për këtë temë. Ishte shumë e fortë. Oj, non, ulu, se të grima, të ha. Ha ndarkë. A, bëjnë në mi. O sa shumë që të qenë këri tur, dua të shonë syrë bine më dritur ku. E bukur si kur zana, dua të putë të putë me ma, ti më bënd të ndije më gjatë të dua. E qo, më përqenë këri mix. Duke të remix si bukur me gota, me tenxere, me këto po. A kënë nga është e imi avla, që a vëtë? Që e të bubë? Më falë shëpë! Duke si ju pas ke dhonë, ma shumë se që marën. Ta shi, si pretendon t'i ermal që kjo është kënga jote, se kyqe dhe Thelbi Muabedit, Thelbi ishë kyqe. Qip të thoshe që kjo është kënga jote? Jo dritarën, jo dhe kulmin e pas kilon hapë. Po mba se o vazhbëm aki, ne e dim për këngën tonë këte, e kupton. Kënga jote? Ne e për zotin e dinim që ke... O shefi këte e ka bëregi këte, a i kot... Vaj më fjenë kese si su mërë dhe shqipë të vizhurë më. Kuri ke bostë kjo këtë shkurë? Ka, bide borë bile sot dite. Dhe kam e ta mëmë. A bëndi qka pak ma serioze, t'lutem. Qa marë për tali? Qa të bëjmë serioze, ka që më bërë? Po, të bëjmë një balat tipike dashurie nga këtë marë një dhe qëjnë maj. Direkt. Lene, ta që të e bëj vetë, pes. Po, pëse i diti këngët tona? Po, këmë që nga i duti pa, nga i bërë, nga ka vjetë këngët, më pa bëjnjër të gjëmë. Mos i vjetë më shefit! Kri. Ty do t'ha në darkë, ty. Ashtë kënga jonë këmë? Që sot jeme tjetër kam dhe shumë më mëltim, po i buzë qesh që sa unë pas te je dua dhe s'dua des për një dashurin. Wow. Êshtë këna jo nëve? Sekund, o plak, këtë kohë nga kam bohun. Po mërva është kënga jonë këtë përgjën. I kam thënë vetë ti që sot je me tjetër këndi, thash vetës. I tite, edhe e kam bërru këtë këngën, vje keqë. Bashkohen me opinionin tënë. Po shish për hajdut. Valë, pëse s'fillojmë të improvizojmë një këngë originale, ta kryojmë të e ta këndojmë. Ullu i rinë bateri. Hajt. Hypi visi janë gotës. Hajde, gadi. Premiro. Hajde, sëna mi da volin. Në të
për marë fejtullah, o të vdes, o të vdes, hec. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Pina mbi tavolina, hana mbi tavolina, hana mbi tavolina, pina mbi tavolina. Zonja dhe zotëri, qëtësi, të falë, të zbojë të mbaj për taksikë, mbaj për taksikë. Ermal Fezullahu, nga Prishtina, enda shtë të apartamentin dhu u shlesh. Pandiri. Lale rrë. Pandiri. Eliona. Andrea. Do ma japësh një odok hako? A, më vjen keq, Andrea, po kam vetëm një dhe nuk e ndaj. Më mirë, okej, do të bëjmë me kuic. Me kuic? Po pra me kuic, unë do të bëjmë pyetje dhe po gjete përgjigjen e sakt, do ma japësh mua. Okej. Cili është mali më i lartë në Shqipëri? Everesti është, ha. Uji, ti e super, daku. Po si e gjetë me Eliona? Ka ku amu, që Everest, mëre? A, kjo Andrea, Andrea, qëfar nuk bën për një hot dog hako?